Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Për çfarë po na paralajmërojnë Elgjit Doda dhe Romeo Vesha? Dy nga mbështetësit më të mëdhenj të Donaldi gjatë rrugëtimit të tij në Big Brother VIP janë padyshim i vëllai Romeo dhe një nga miqtë e tij më të mirë Elgjit Doda. Ata kanë qenë shumë aktiv në rrjetet sociale gjatë gjithë këtyre muajve, duke qëndruar krah Donaldit në çdo situatë. Sot ata kanë bërë disa postime të dyshimta në Instagram. Ishte Elgjiti ai i cili fillimisht postoi një status duke shkruar: "E kemi një gjë të bukur sonte, apo jo Romeo?" duke vendosur dhe shenjën e Spider-Manit. Më pas ai ka postuar foton e një parashute pa shkruar asgjë. Duke bashkuar puzzle-in, duket se ata po paralajmërojnë një surprizë për Donaldin. Së pari, shenja e Spider-Man është kthyer në një shenjë identifikuese për aktorin që e ka përdorur shpeshherë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Së dyti, parashuta më shumë se kurrë këto kohë lidhet me shtëpinë e Big Brother. Gjatë këtyre muajve, thuajse të gjithë banorët janë surprizuar duke marrë mesazhe simbolike nga familjarët e tyre dhe fansat përmes parashutave që fluturojnë si proborit të shtëpisë. Megjithatë, se çfarë fshihet pas këtyre storive, duhet të presim dhe pak për ta zbuluar.